produktet e shportës, vaj, sheqer, oris, makarona, djath, bukën, dhe po ju them që bëhet fjalë për çmimet dyshemet më të ulta, mbasi kam kontrolluar në të gjithë supermarketet e Tiranës, dhe nuk është ndonjë sekret me thonë, ose për reklam, po tek big marketet janë çmimet më të ulta që kam marrë, dhe të gjitha produktet bëjnë 30.000 lek të vjetra. Imaginoni një familje për 4 vetësh me këto çmime, sa i bie që të ushqehet. Dhe po të bësh një llogari të thjeshtë për një sport një herë 2 ditë apo një herë në 3 ditë, imagjinoj që duan minimumi 500 deri në 600.000 lek vetëm për të ushqyer, për të mbushur barkun. Flasim vetëm për këto produkte. Pastaj të llogarizesh edhe perimet që do gatuin për ditë anvisat, apo së bëhet fjalë më për mishe, për fruta, për gjëra tjera, pra çmimet janë jashtëzakonisht të larta. Dhe të gjithë i bërin llogarinë, edhe unë kam marrë këtu sot vetëm në shenjë proteste, sepse qysh kur hym tek dera e parlamentit, përballemi me familjarë që janë punojës të gardës, apo ju të shtypit, apo stafi i parlamentit, të cilët i kanë paga shumë të ulta dhe që nuk mund t'i përballojnë. Mund t'i përballojnë sigurisht deputetët, mund t'i përballojnë ministrat, i përballojnë ato të cilët kanë para shumë, po familjet e thjeshta dhe që dihet që 50% e familjeve shqiptare, 80% buxhetit tyre e shpenzojnë për ushqime. Nuk di sa të them më shumë, sigurisht nuk e kanë bërë për politikë, jeni të sigurt për këtë, po thjesht kanë ndjeshmërinë për ato qytetarë që janë të qarkut Elbasanit, të cilët ndeshemi për ditë, apo të gjithë qytetarët e Shqipërisë. Dhe unë gjej rasin në këtë moment të bëj thirrje kryeministit Rama, qeverisë, që të indeksoj dhe të japi familjeve, sidomos familjen nevojë, se imagjinoni një familje që merr një asistencë 40.000 lekë të vjetra në muaj. Çfarë mund të bëjmë me këtë? Dhe unë po ju them që të gjithë kemi detyrën që të bëjmë aq sa kemi në dorë. Unë kaq kam mundësi, jam të jem pjesëmarrës protest apo të ngrej zërin, po dhe të gjithë qytetarët duhet i bëjmë presion kësaj qeverie për të vetmin arsye që të ndihmojë të gjithë familjet, sepse ne kanë të papërballueshme çmimet.